pastaj do të lidhem me kolegun tjetër Osman Stafa. Osman, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Në fakt, si që e that, ka qënë një habi në fakt, heqja dorë nga mandati i deputetit Partisë Socialiste, Jurgis Qyrbja. Ai ka njoftuar ditën e djeshme në fakt kuvendin e Shqipërisë për këtë dorëheqje të tij, ndërkohë që heqja dorë nga mandati vjen vetëm 2 ditë pasi deputeti Partisë Socialiste ka qënë për rreth 5 orë në SPAK. I kontaktuar në fakt nga kolegu Ergys Gjençaj, ai është pra ka deklaruar se kjo çështje nuk lidhet me praninë e tij në prokurinë e posaçme, por se për arsye shëndetësore dhe personale ai i është dashur të jap dorëheqjen nga posti i deputetit. Në fakt deputeti Qyrbja ka qenë ndër deputetet më aktiv pak në rrjetet sociale në kontakt me qytetarët. Pra, po të shikosh rrjetet e tij sociale, shikon një aktivitet madh deputetit Partisë Socialiste dhe në fakt vjen edhe me habi edhe kjo dorëheqje e tij nga mandati i deputetit, duke qenë se rreth 7-8 muaj do duhet që të përfundonte mandatin e tij prej 4 vitesh. Pra zoti Qyrbja ishte deputet në qarkun Durrës. Në fakt zoti Qyrbja nuk ka ende nuk ka dalë përpara gazetarëve për ta pyetur më tej se cila në fakt ka qenë arsyeja që ka bërë këtë deputet të dorëhiqet. Kujtojmë që Linda Nikolla ka qenë një ndër deputetet e Partisë Socialiste, e cila hoqi dorë nga kreu i Parlamentit Shqiptar me shkakun e arsyeve shëndetësore. Dhe zoti Qyrbja bëhet i dyti deputet në një kohë të shkurtër i Partisë Socialiste, që në fakt jo si zonja Nikolla që u dorëhoq nga mandati i kryeparlamentares, por jep dorëheqje nga mandati i deputetit të Partisë Socialiste. Tashmë me njoftimin e kuvendit, ky institucion do të njoftojë edhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në mënyrë që të bëhet edhe zëvendësimi i mandatit të deputetit të Partisë Socialiste. Në fakt është një prej pra një kandidat me 2200 ca vota, nuk kujtohet emri aktualisht Ola, por është një prej deputetëve i cili patjetër ka kandiduar në qarkun e Durrësit. E kuptoj. Dakor, edhe një tjetër çështje që do doja të ndanim së bashku është anullimi i seancës së sotme.